Shikues të televizionit Klan, ju përshëndes, këto janë lajmet e orës 12, do të jemi bashkë me zhvillimet më kryesore të deri tanishme. Gjykata e posaçme po zhvillon sot seancën për vlerësimin e masës së sigurisë për mjekët dhe punonjësit e tjerë të spitalit onkologjik. Për të mësuar më tepër lidhur me këtë proces, do të kemi tani një komunikim të drejtë për drejtë me gazetaren Bleona Metushi. Bleona, a ka nisur seanca dhe çfarë ka ndodhur deri më tani? Redi seanca për vlerësimin e masave të sigurisë për mjekët e spitalit onkologjik dhe të hetuajt e tjerë në këtë dosje nisi ashtu sikurse ishte parashikuar nga gjykata e posaçme në orën 11 dhe përgjatë një ore deri në momentin që ne po raportojmë, të hetuarit patën kohë të jepnin generalitetet e tyre dhe të konfirmoheshin avokatët të cilët ata kishin zgjedhur për të përfaqësuar në këtë proces, por me nisjen e kësaj seance avokatët kërkuan të njihen me vendimin e shpalljes së mos kompetencës nga ana e prokurorisë së Tiranës, duke çuar kështu në shtyrjen e seancës në orën 2 të ditës së sotme dhe në këto momente trupa gjykuese është tërhequr dhe avokatët janë duke u njohur me vendimin. Pra, pse prokuroria e Tiranës ka shpallur mos kompetencën për këtë çështje, pasi avokatët nuk janë kundër qëndrimit të prokurorisë së Tiranës që kjo dosje duhet hetohet nga SPAK. Ndërkaq që Bleona, pse vendosi pikërisht prokuroria e Tiranës për të shpallur mos kompetencën? Me cilat argumente? Redi Prokuroria e Tiranës thotë se nga disa përgjime, por edhe komunikime të tjera të gjetura në telefonat e të hetuarve në këtë dosje, ka konfirmuar dhe dokumentuar se ata ishin përfshirë në një skem të dërgimit të pacientëve të cilët ishin diagnostikuar me tumore nga spitali onkologjik drejt spitalit privat. Dhe për këtë veprimtari, sipas Prokurisë së Tiranës, ata përfitonin vlera të ndryshme monetare, e këto vlera monetare konsiderohen nga kjo prokurori si korrupsion. Me këtë argument, Prokuroria e Tiranës ja dërgoi SPAK, i cili një javë më parë pranoi dosjen dhe regjistroi procedimin penal për akuzën e korrupsionit, shpërdorimit të detyrës për të gjithë të hetuarit dhe kërkoi në gjykatë verifikimin e masave të sigurisë. Masa që do të shihet në seancën e cila pritet të nisë në orën 14, nëse do të lihet në fuqi apo do të ketë ndryshime të tjera. Të falenderoj Bleona për të gjitha këto detaje. Pas debateve, socialistët rrëzuan me votat e tyre raportin e opozitës për komisionin hetimor për të dhënat e sistemit TIMS. Në seancën e parlamentit do të lexohen kështu dy raporte të ndryshme. Komisioni hetimor parlamentar për trajtimin e të dhënave të sistemit TIMS nuk arriti që të bindë socialistët dhe demokratët që të dilnin me një raport të përbashkët. Në mbledhjen e fundit të dy apelet prezantuan në raportet e tyre, kryekomisioneri Ervin Saliani gjatë paraqitjes së raportit tha se persona të paautorizuar dhe jo zyrtar kanë patur akses tek të dhënat e sistemit TIMS dhe se ata janë përdorur nga grupet kriminale. Të dhënat e sistemit TIMS ju kanë shërbyer grupeve kriminale për të bërë eliminimin e kundështarëve të tyre, për të kufizuar lëvizjet jashtë vendit, apo dhe për të arratisur në rastet kur ndar tyre janë lëshuar urdhër arresti kombëtare apo ndërkombëtare. Por socialistët në raportin e tyre rrëzuan pretendimet e opozitës dhe bën të ditur se do të kërkojnë ndryshime ligjore brenda 6 muajve që kanë të bëjnë me mbrojtjen e të dhënave. Është thelbësore që çdo organ i varësisë së Ministrisë përgjegjëse për rendin dhe sigurinë publike, përgjegjës për kontroll kufitar dhe sistemin TIMS, ti nështrohet llogaridhënies së detajuar. Kryekomisioneri Ervin Saliani kërkoi bashkimin e dy raporteve, por kjo u hodh poshtë. Kush është dakord? Po më çeng mos e mbani dorën ngritur kot në këtë rast, po. Miratohet si raport përfundim raporti i propozuar nga Zoti Gogu. Vlora ofron jo vetëm plazhe publike, por edhe çadra falas për turistët që zgjedhin bregdetin e Jonit për të pushuar. Lajmin e ka bërë të ditur kryeministri Edi Rama, i cili ka postuar në rrjetet sociale dhe një video me pamje nga aksioni i Bashkisë së Vlorës për të vendosur çadrat në këto plazhe. Me sistemimin e plazhit publik në Vlorë nuk ofrohet vetëm hapësira e lirë, por edhe çadrat falas për të gjithë pushuesit që dëshirojnë të shijojnë bregdetin, shkruan Rama. Bregdeti i Vlorës mbetet një nga destinacionet kryesore gjatë sezonit veror, ku fal investimeve në infrastrukturë tashmë ofrohen kushte për të pushuar për të gjitha shtresat e shoqërisë. Shqipëria turistike e gjen sërish veten në faqet e para të mediave të njohura ndërkombëtare, kësaj herë është britanika Daily Mail, ajo që e cilëson rivjerën shqiptare si Maldivet e Europës me ujëra bruz dhe një destinacion të ri turistik. Riviera
Vera Shqiptare është një nga pak destinacionet mesdhetare që konsiderohet një zbulim i ri për pushime. Kështu shkruhet për vendin tonë artikullin më të fundit të Daily Mail. Në vëmendjen e së përditshme britanike që ju thot lexuesve mirë se vini në Rivierën Shqiptare, është sidomos shtrirja jugore e saj me ujërat bruze të pacunuara. Si vend pushimet bregdetare më të mira rekomandohen Vlora, Dërmiu, Himara, Saranda, Ksamilisi dhe Durrësi. Vetëm 30 minuta në perëndim të Tiranës, Durrësi cilësohet si destinacion bregdetar më i lehtë për t'u aksesuar nga kryeqyteti, me një shtrirje në dukje të pafund me merror të butë. Duke zbritur më në jug, shkrimi ndalet tek një nga pikat e nxehta bregdetare, në Vlorë, aty ku spikat nga dishulli i Karaburunit. Në artikull përmendet edhe fakti që vajza e Donald Trump, Ivanka, është një fanse e madhe e jugut të Shqipërisë, pasi bashkëshorti i saj po shpreson të ndërtojë një eko-resort luksos në ishullin e pabanuar të Sazanit. Më tepër shkruhet Dërmiu si vend pushimi preferuar i shqiptarëve për të shkuar më pas në Himar me detin e tij vezullues. Për pushuesit sugjerohet edhe jeta e gjallë e Sarandës si dhe Ksamili me një det bluz, aq të ulët sa është quajtur Maldivet e Evropës. Ndërsa gazeta zviceriane Blik i ka kushtuar një shkrim të veçantë bukurive të Shqipërisë, në artikull rekomandohen disa nga vendet të cilat nuk duhen humbur. Zbuluar Shqipërinë në një javë dhe gjithë emocionin dhe përjetimet e përditshme zviceriane Blik i ka pasqyruar në një artikull. E sugjeron lexuesve të saj që në titull që të vizitojnë Shqipërinë tani. Turi nis nga Tirana, kryeqyteti plot jetë dhe ngjyra siç cilësohet në artikull, ku mund të shijosh jetën e natës, të zbulosh restorante të mira dhe sigurisht historinë. Biratit e Gjirokastra janë në listën e sugjerimeve për veçantinë ndërtimeve dhe lagjeve që nuk i gjen kund tjetër e që mbrohen nga UNESCO. Nuk mund të mos ishte në listë Budrinti, një nga parqet më të rëndësishme ekologjik të vendit, për të zbuluar mënyrën e jetesës të një qytetërimi antik i cili ruan rënojat e tempujve, teatrove, rrugëve dhe kishave. Për turistët e aventurës dhe ata që duan të jenë më pranë natyrës, sugjerohen Alpet e Shqipërisë, ku mund të zbulohen luginat me pyjet e dendura. Ofertës turistike nuk i mungojnë as plazhet, ku veçohet Himara me një bukurie origjinale që nuk mund ta gjeni në shumë destinacione pushimesh. Vetëm 16% e automjeturave në vendin tonë janë prodhim i viteve të fundit, sipas Instat, gjatë vitit shkuar, nga rreth 700.000 automjetura që kishte në vendin tonë, 111.000 prej tyre ishin me vit prodhimi nga 2011 në 2023. Shqiptarët po blenë gjithnjë më shumë makina të prodhimeve të fundit. Sipas të dhënave të Institutit të Statistikave, numri i autoveturave të regjistruara në vitin 2023, në vit prodhimi 2011-2023 ka pasur rritjen më të madhe me 40%, duke shkuar në rreth 111.000. Gjithsesi, nga totali autoveturave që qarkullojnë në vendin tonë, vetëm 16% e tyre konsiderohen makina të reja. Ndërkohë që grupi i makinave me vit prodhimi 2000-2010 është rritur me vetëm 7.1%. Megjithatë, ende shumica e autoveturave gati 65% i përkasin këtyre viteve të prodhimit. Në vitin 2023 numri gjithsej i mjeteve rrugore shkoi kështu në 868.000, 71.000 më shumë se sa në vitin 2022. Tirana, Durrësi dhe Fieri rezultojnë qarqet me numrin më të lartë të mjeteve rrugore, ndërsa Gjirokastra dhe Kuksi me numrin më të ulët. Referuar të dhënave sipas llojit të kambios, vjetrës e peshën më të madhe e zën mjetet rrugore me kambio manuale me 61.9% të mjeteve rrugore gjithsej, ndërsa lënda djegëse që mbi zotëron është nafta, pasuar nga autoveturat me benzinë. Ajo që bie në sy është timi i makinave elektrike me 132% rritje në krahasim me vitin 2022. Rasti më i fundit i ndodhur në Lezhë, ku disa të rinj ngacmuan dhe shantazhuan një bashkëpunëtarin e tyre përmes TikTokut, por ekspertët tregon në keq përdorimin e rrjeteve sociale, veçanërisht nga të rinjt. Për të ndryshuar këtë situatë, ata sugjerojnë më shumë hapa konkret për kontrollin dhe angazhimin e fëmijëve në shërbime që i ndihmojnë të largohen sado pak nga rrjetet sociale. Marja Penge, një të mitur i 17 vjeçar nga cmimi seksual i tij dhe kanosja përmes rrjetit social TikTok nga dy 19 vjeçar në Lezhë pak ditë më parë, risjell edhe njëherë në vëmendje bullizmin dhe sigurinë e cënuar në internet të rinjve. Ekspertët vlerësojnë se kjo situatë reflekton mungesën e shërbimeve informacionit, si dhe ndërgjegjësimit të rinjve për përdorimin e egzagjeruar të rrjeteve sociale. TikToku është një ofertë shumë moshëse, ku ka varfëri intelektuale, mungesë informacioni, ku ka varfëri ekonomike, patjetër që do të ketë fenomene shumë perverse. Për të ndryshuar këtë situatë kërkohen më shumë hapa konkret me në qendër fëmijët dhe angazhimin e tyre në shërbime që i ndihmojnë të largohen sado pak nga rrjetet sociale. Për fat keq për fëmijët nuk ka aktor të interesuar mjaftueshëm. Apel të gjitha strukturave shtetërore që të bëhet po ashtu aktori bashkëpunëtor në mbrojtje të fëmijëve.
boll më me sektorët që kanë vetëm para. Fëmijët janë paraja e Shqipërisë. Ndër vite abuzimet dhuna në shkolla si dhe siguria në internet dhe celular janë shqetësimet kryesore më shumë të raportuara nga djemtë në 18 vjeç. Shkon në 1345 numri i medikamenteve që rimbursohen nga buxheti i shtetit. Sipas vendimit të qeverisë, nga ky zgjerim i listës përfitojnë të sëmurët me kancer, diabet dhe me probleme kardiovaskulare. Të sëmurët me kancer, diabet apo që vuajnë nga probleme shëndetësore kardiovaskulare dhe pneumologjike, do të përfitojnë të tjera bar na falas. Qeveria miratoi në mbledhjen e kësaj të mërkure listën e re të medikamenteve të rimbursueshme nga Fondi Kujdesit Shëndetësor, duke e çuar atë në rreth 1345 medikamente që nga pacientët merren falas apo me çmime të reduktuara. Me vendimin e sotëm të Këshillit të Ministrave, kësaj liste i shtohen edhe 50 medikamente të reja, nga të cilat 38 princip aktiv, medikament i ri, dhe 18 form doza të reja. Gjithashtu, qeveria miratoi dhe një vendim përsa i përket përfituesve falas të fishave të diabetit. Me vendimin më të fundit, ne shtojmë mbulimin me fishat e diabetit falas, pra matjen e glicemis me fishat e diabetit, dhe për dy target grupe shumë të rëndësishme, që janë invalidët e punës dhe personat me aftësit kufisuar. Nga ky vendim, përfitojnë 2.000 invalid pune dhe 1.500 persona me aftësi ndryshe. Pas restaurimit, Muzeu Etnografik i Krujës i është rikthyer sot vizitorve, me realizimi i këtij investimi vjen në një kohë të rëndësishme, sikur se është edhe piku i sezonit turistik. Muzeu Etnografik i Krujës ju rikthye sërish vizitorve dhe çelësi shtëpisë historike ju dorëzua drejtuesit të saj. Pas dy vite që ju nënshtrua restaurimit, në prezencën e Ministrit të Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit Blendi Gonxha, ambasadorit të Bashkimit Europian Silvio Gonzato dhe përfaqësuese së Sonopsit Fraja von Grote, u rinagurua godina e cila u dëmtua nga koha dhe tërmeti. Ministri i Ekonomisë dhe Kulturës Blendi Gonxha e quajti të rëndësishëm këtë investim që u rihap në një kohë po aq të rëndësishme ku turistët kanë rrethuar Krujën. 150.000 turistë huaj pritet të vizitojnë në këtë qytet. Kemi hyrë në një epokë ku turizmi nuk zhvillohet më sporadikisht, vetëm në verë apo në disa pika territorit, por edhe kudo, në gjithë vendin edhe përgjatë gjithë vitit. But let me say one thing. Ky program nuk është vetëm për të rinovuar objektet, por edhe për të treguar pasurinë e madhe të Shqipërisë në fushën e kulturës. Ky muze tregon identitetin e Shqipërisë. Kjo është një nga shtëpit më të vjetra e cila ndodhet në lagjën Kala në Kruj, 260 vjeçare dhe i përkiste familjes Toptani. Prej 35 vitesh ka shërbyrë si Muzeu Etnografik i Krujës, i cili sot u rinagurua pas një ndërhyrje, restaurimi dhe rikonceptimi të hapsirave. Restauratori Piro Thomo i quan të rëndësishëm këtë investim i cili ruan dhe trashëgon historinë shqiptare. Çdo gjë duhet të përtrirë, pa, duhet të për arkitekturë, dekoracioni, të gjitha duhet konsoliduar, dëmtimet që ka pasur Kartometi. Këtë moment e mirë pritën dhe banorët e lagjes Kala që janë rritur në çardakët e kësaj shtëpie. Edhe unë ndjeja nostalgjik që është ditën që morën vesh që do u restauroj këtë muze, kur fillon punimet, patjetër ishte një ëndër për të gjithë. Muzeu Etnografik i Krujës është ndërtes dykatëshe e ngritur me 1764. Është monument kulturë i kategorisë parë, unik në llojin e tij dhe ruan vjetra objekte origjinale, druri, hekuri, guri të vjetra, që për llogaritë të jenë deri në 500 vjeçare. 850.000 euro, kjo ishte vlera e projektit që u financua nga Bashkimi Evropian, ndërsa punimet u ekzekutuan në teren nga UNOPS. Ishte ky edhe informacioni i fundit për këtë edicion lajmesh. Bashkëmirupafshim.